Lider nga 70 vende perëndimore dhe arabe janë mbledhur pas ditën e së premtes në Tunizi për takimin e ashtu quajtur Miqte Sirise. Diplomatët e Bashkimit Evropian kanë listuar 7 ministra të Sirisë që do të jenë në njësër të sanksioneve të BE-s për shkak të inkriminimit të tyre. Ngrirja seteve dhe ndalesat në udhëtime do të bëhen për ministrat e shëndetësisë, arsimit, çështjeve presidenciale, komunikimit dhe teknologjisë, industrisë, naftës dhe burimeve minerale dhe transportit. Por masat e ndërmarra duket se kanë irrituar delegacionin sirian, i cili ka dalë në mënyrë demonstrative nga salla. Ministrat e jashtëm të BE-s pritet që të hënën e ardhshme të miratojnë sanksione që do të godasin dhe bankun qendrore, si dhe tregtin me ardh dhe metale të çmuara. Rusia dhe Kina kanë refuzuar të marrin pjesë në takim, duke theksuar edhe më shumë vështirësitë për ndërtimin e një konsensusi ndërkombëtar për krizën në Siri. Moska dhe Pekini po ashtu kanë vënë veto rezolutave të Këshillit të Sigurimit të OKB-s që dënojnë dhunën në shtetin sirian. Sipas sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton, kjo konferencë ka për qëllim krimin e progresit në tre pika kryesore: sigurimin e ndihmave humanitare, rritjen e presionit ndaj regjimit al-Assad dhe përgatitjen e vendit për tranzicion demokratik.